الحمد لله رب العالمين وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين وأصلي وأسلم على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه والتابعيه أجمعين ومن اتبع هداهم بإحسان إلى يوم الدين اللهم إنا ندعوك كما أمرتنا فاستجب اللهم كما وعدتنا اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى أما بعد يقول الله سبحانه وتعالى وقوله الحق بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون صدق الله العظيم تداشر الله Hamdi dhe falenderimi, lutjet dhe adhurimi i takojnë të vetmit Zot të pashoqpra Allahu Dhul Gjelal. Ndërsa salatet tona i akushtojmë edukatorit ton suprem Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Përshëndesim familjen e tij të sinqert, shokët e tij besnik, paqja dhe mëshira Allahut qof mbi të gjithë ata të cilët pasojnë rrugën e pejgamberit deri në ditën e kiametit. Një ashtu i përshëndesin edhe juve, me përshëndetjen islame, me përshëndetjen e banorve të xhennetit, me përshëndetjen më të bukur që ka njoft njerëzia. Përshëndetja jonë është paqë, selam, pra esselamu aleikum wa rahmetullahi ve berekatu. Lëzër të dashur, parim islam është, regull islam është lehtësimi. Kjo është. Yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Allahu don për ju lehtësim, nuk don ngarkesë, nuk don vështirësi. Subhanallah. Në ajet tjetër Kur'anor thot wa ma ja'ala aleikum fid-din min haraj. Nuk ka bë për ju në fe ngarkesë, vështirësi nuk ka. Në ajetin tjetër thot, La ju kellifu Allahu nefsen illa vusaha. Allahu nuk e ngarkon askend mbi atë që ka mundësi ose me atë që është e vështirë për ta. Pra kjo, tema kjo është. Ne tash dhe të flasim për agjerimin, por Allahu Dhul Gjelal kur përmendi se muaj Ramazanit është muaj në të cilin ka zbritur Kur'ani, Andaj e ka ndëru këtë muaj edhe me agjerim, por, kush është i sëmur ose në udhtim sipër, ai e bën kaza. Pse? Që mos të ngarkoj. Pra, në fillim, duhet të dimë se cili është kushti për të qenë agjerimi fars. Kushti i parë është të vjen muaj Ramazan. Për me shahide min ku mu shahra Faljesum Ku shemrin këtë muaj të bekuar Let agjero A gjdo njëri që e mrin këtë muaj Duhet të agjeron Jo, ka priashtim Kush agjeron Aj që arrin muaj në Ramazonit është musliman është në bilik Moshritur Dhe është i menqur Pra këto tre kushte janë esenciale. Islami, menquria dhe mosha. Fëmijët nuk e kanë përbërë. Të sëmurit mentalisht nuk e kanë përbërë. Esasen rregull është për çdo ibadet në islam është kushti islami, menquria dhe buluki. Kjo vlen për Ramazan, kjo vlen për namaz, kjo vlen për haç, e kështu me radhë. Ai njeri që e arrin muajin e Ramazan, duke qenë musliman, ai je musliman, elhamdulillah. Allahu të ka nderu, Allahu të ka shpëtu nga kufri, nga shirku, të ka shpëtu në dynjë dhe në ahiret me atë që të ka udhëzuar këtë din. E tash, të jep dhurat, bakshish,
Po unët në islam, ibadetet janë dhurat prej Allahu Dhul Gjelal që ajtë jetë i knaqur, edhe ti të jesh i knaqur me Allahun dhe shpërblimet e ibadeteve janë knaqësia Allahu Dhul Gjelal. Allahu qoftë i knaqur me të gjithë ne. Këto njerës, kjo kategori, musliman, mosharitur, i menqur, këto duhet të agjerojnë, edhe këtu ka përjashtime. Cilat janë ato? Disa përjashtime janë të përkohshme, disa janë të gjithmonshme, të përhershme, deri në vdekje. Cilat janë të përkohshme? Udhtimi, sëmundja e përkohshme, femra shtatzane, femra pas lindjes, po te këto nuk është kështu të gjithë, po ka përjashtime. Pra i sëmuri, cili i sëmuri? I sëmuri i cili nëse agjeron dëmtohet shëndeti dhe vazhdon sëmundja. Udhtimi i cili me agjerim e ndin lodhjen e udhtimit e përjeton rond. Femra shtatzane, jo çdo shtatzane, por ata që janë nga mujt, ka mujt e fundit dhe ndjejnë lodhje, vështirësi me agjerim. Femra pas lindjes, nëse i mungohet nga mos ushqimi, mungohet qumshti, a është me fëmijë, Allahu Dhul Gjelal kujdeset për njeriun, hala pa ardhë në këtë dynjo, edhe mo nuk është lindë, Allahu Dhul Gjelal kujdeset, i thot nanës, që shtatë zane, që nuk ka lindë edhe mo, thot ti e ketë lejuar, mos agjërosh. Po nuk jam e sëmur, asë nuk jam në udhtim, jo, nuk bëhet fjalë për ty, bëhet fjalë për fëmijën, se pakohet qumsht. A on kjo pra Allahu donë letësim për ju, nuk donë ngarkesë, nuk donë vështirësi. Këto jenë të përkohshme, temi edhe njëherë, udhtari i sëmuri me sëmundje të përkohshme, femra shtatzane nëse e dëmton agjerimi dhe femna pas lindjes nëse i mungon qumshti. Pa a mundet të agjerojnë? Normal nëse nuk je pengon. E cilët janë të lejuar të mos agjerojnë për gjithmonë? Njerëzit të cilët janë të sëmur me smundje të përhershme. Atyre u lejohet edhe njerëzit nga dy gjinit, pleqt edhe plakat të cilët kanë arritur në një mosh që me të vërtet i lodh agjerimi. Ka plaka e pleqt që nuk duhet të thonë së ne prishi, a më gjithë ditën rira. Edhe namazin së ne faljen ka. Hoshtot nana ime, agjeron, nuk e prish, kjo fjala nuk e prish është pak e rëndë. Nuk e prish, nuk ka nevoj të aprishje. A di kush e prish, a që e ka nis, edhe e prish. Pa jo s'ka nevoj të nis, je hiq, s'ka nevoj të filloj, se nuk i kërkohet. E tani, se ne prish e agjerimin, a mos se ne fali namazin, dhe falem hungjët, se së ngrihem, së ngrihem kam. E pa therë, cila është me e vlefshme, dhe cila është me e fuqishme në islam, a namazi agjerimi, është namazin. Nëse agjerimi e pengon edhe në namaz, atëherë është i lejuar dhe është e lejuar ajo dhe ajë të cilët janë në mosh që i pengon agjerimi. Ajë që është i sëmur, së pari e pyet vetë vete. E pastaj e konsulton edhe mjeku, por ulemoja kanë thonë, duhet të konsultoj mjekun musliman që e din fejë. Se mund t'je se mjek musliman me emën, për s'ka lidhe me fejë, zotin arrujt, për ka mjek musliman që a i vetë agjeron, edhe a i din rëndësin agjerimit, edhe a i mbas diagnozës, edhe mbas të barneve që meris pacientit i sëmuri, a i e logaritse mundet t'i pish, këto sëfate, këto barna t'i pish, në sifir edhe niftar, mundet t'agjerosh. Por nëse mjeku thot, jo, si t'ja u prishish rendin, keqësohet shëndetit. Atër që duhet ban? Atër duhet ndërprej agjerimin, kur të shërohet, kur të forcohet,
dit për dite. Agjeron, dit për dite, pra e bon kaza. Pra ndaj duhet mjeku tjetë musliman dhe i dishëm o vlezër të dash. Tjetë fetar. Edhe uthtarit njojnë të neko. Nëse uthtimi është i letë, edhe nuk e ngarkon, atëherë agjeron, ma mirë të agjeron. Po që se uthtimi është i rëndë, me probleme, nëse agjeron e ngarkon, atëherë edhaj ushtehet, se Allahu Dhul-Gjelal këto dy kategori ka përmend në Kur'an, fe men kane me ridan, au ala seferin, kush është i sëmur, ose në uthtime si për, fe iddetu min e jamin u khat, nas, citat Kur'anor, ata do t'i bëjnë kaza, i sëmuri kur të shorohet, uthtari kur të kthehet. Nga se, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, në një luft, i ka porosit sahabët, ka thonë, më mirë është të mos agjerojmë, se jemi në luft, jemi në seferie. Mirë po dikush ka agjeru, se ne ka prishë, jo be, nuk është prishë, mos e bon jetë, mos fillo hiqë, dije se e ketë lejuar. Mirë po ka mas i qindije dikur, ati i bjën të fiktë, e humve dije. Edhe tha pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, çka ka njeriu, thanë, është agjerushëm ja Resulullah. Tha pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, lejse min el birri e saumu fi sefer. Tha nuk është ibadet, nuk është itaat, nuk është mirësi, agjerimi në udhtim. I kujt? I qatij që i ka rat fikt. Subhanallah, ngarkes. Andaj të rëgohet të neve më para kur kanë korë njërzit, kanë fshinë, lomë, punë e rëndë, Ramazanin të korë, në korikë, edhe njonit i karatë fikë. Edhe shka kanë bëj, kanë qitë ujë, qitë vjen vete, i kanë qitë ujë katrishtu, kur kanë vete pytjen e pare, dhe shka ka thonë, lumë për atë vatë. Nuk kanë ditë njërzit shumë, ama imanin e kanë pasë. Sot hitë për pikë tjefit do, vallabe, sa një nisi orë. Hajde për të hangër, për të piju, duroja ma që më nëri pa cigare. Për cigare e prish Ramazanin, për zjarën dëshkojnë zjarën. Po për zjarën dëshkojnë zjarën. Se aj që e prish Ramazanin, pa nuk është nevoj, nuk është arsye cigare, jo vlojdash. Ajo cigare, ajo duhoni, ajo zari, të qonë drejtë në zjarën gjëhnemi të zotin. Andej, pytjen e parë, kur ka ardhë vete, pyqen e parë ka thonë, mos ma kini prish Ramazan. Subhanallah. Mos ma kini prish Ramazan. Dertin e Ramazanit e ka pas. Kështu iman kanë patur njërzit, të vlezër të dafur. Pra, nuk është ngarkes, në islam nuk ka ngarkes, sa që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë, lejse min el birri, e saumu si fisafer, nuk është mirësi, nuk është në regull, agjerimi në udhtim. Po, jo në gjdo udhtim. Se nëse mund është ti, për shumë dhe uthton me aeroplan, uthton me kërë, mund të hash si firë, mund të hash iftarë, a gjëra vlej dashur, vlezër të dashur, i badetin herë si të lihet o shumë zamet, edin, ama në herë si të lihet, tani bëhet kolaj. Gjunahi, harami, për muslimonin o shumë i randë. Mirë, por nëse e bon një herë dyherë, thehet ajo, e vazhdanë manë. Njani ka thonë, he vallave, kur i shif nga njerëzit të pi alkohol, u rënqef të lëkura. Mirë, po si të më vunë shokët, ajbe pije një gotë, hajë se zbojt kjamet, shumë zamet i ka ardhë, ka thonë, shumë zamet be, njerë të e këm pi, më ndi u mësova. Subhana, u thi akli, u këput ura, rapri ure, subhana dhe, njëherë, edhe çdo herë, edhe agjërimi çështë, edhe Ramazan. U Zoti na ruaj ta prishi Ramazan. E kanë mashtruar, e ka prish një herë. Ej, po nuk ishte me çamet e prisha një herë. Po ti çka desha? Deshet bëret qielli mbi kokën tënda. Çka mendon? Subhanallahu, u ka hidhur Allahu Dhul-Xhelal. Lënia e namazit, dikush nuk e lën namazin, nuk e lën. Një herë nuk është ngrit sabah, pastaj kur vin dreka, ej, po masi se fala sabahun, hajde shkoj edhe dreka. U prish ittifaq. Andaj në islam, subhanallah, nuk ka ngarkes, ama nuk e don Allahu Dhul-Gjelal me i bo punët që nuk lejohen me i letësu. Ja, ato që ka nuk lejohen një në të randa, duhet patur kujdes, por Allahu Dhul-Gjelal nuk ngarkon për te mundësive.
Andaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thon yesiru wa la tu'siru. A tham parim është në islam lehtësimi, ama lehtësimi deri te kufini. A lehtësim deri te kufini. A si ta kalosh kufinin, ajo më nuk ka lehtësim. A ajo më nuk ka lehtësim. Ajo është keç përdorim. Ajo më është keç përdorim i lehtësimit. A me lecu, mund me ja lecu, një njëri është filestar në islam, subhanallah, i themi o vla, ajde bere të gjumon fale, a njën i karë dhe ka falë gjumon, ne i thomi masha Allah, elhamdulillah, e ka falë gjumon. A i kjetëri, është i 5 vakët namaz, nëse le një vakët, i thomi, që ke bo, e ke lonë namazin pa falë, që tjoni, në kone pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ka ardhë një njëri prej beduin, prej fshatrave lartë, ka thonë ja Resulullah, çka kom borç islam, në islam çka kom obligim? Edhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ja tregon kushtet e islamit, siç e dim, prej shahadetit deri te haxhi, ja tregon thotë, çka i ke për borç? Edhe këto thotë duhet t'ja përcjellish edhe fisit ton ta gjë. Ta ukri. Tha pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, nëse i ban çe këto, kjo është njëri mirë, ka pështu. Mirë, nëse i ban çe këto, obligime. Ka pështu. Mirë, po një ditë kur e përmenden gjallin e Omerit radiallahu anhu dhe than Abdullahu shumë gjallimiri a Resulallah, tha një amel abdu in kane ju salli billej, tha sa gjallimiri do t'ishte nëse falet natën. E këti tash i thot i mirë do t'ishte nëse falet natën. A ti qka tha shumë i mirë është ki njeri nëse i bën këto. Pse? A ishte filestar. Edhe ne njerit kur ashtë filestar duhet me ja letësu. Atje në dikundi kishë desh një shqiptar katolik. Para Ramazanit kishë desh të pranoje islami. I kishë me të mërak, në Ramazan kishë thonë, si të him në Ramazan dhe pranoje islami. Elhamdulillah. E pyte njoni, dhe qka keni ju për Ramazan, qka boni? E, tha, për Ramazan agjërojmë prej imsaku deri niftar. I falim pesko namaz, falim teravi, falim namaz nate, lezëm kuran, e bëjmë kete, bëjmë atë, e i kishë thonë për elon bas Ramazan. Ja, kre që të punë unë t'i bëja. Pa i filestar, o vla, thuj, o vla, fillot i pranoja islamin, thuja shadetin, e kada kada fillot mësohesh, të adaptohesh, të agjërohesh, edhe namazin fillosh të falish, o kri, mëse qëti me taravije, me sunete, me, edhe i kështon, ja, tash në Ramazan, ja, se një dalë me krije. Pra, jesiru e latu asiru. Letësoni, mëse vështirësoni, se vetë Allahu Dhul Gjelal e donë lehtësimin në islam, nuk do në ngarkes. Andaj thot yuridu Allahu bikum al-yusra wala yuridu bikum al-usra, e pas taj thot veli tukmilu l'iddete veli tukebbiru Allah ala mahedakum wala allekum të shkurun, edhe ti plotsoni ato ditë që s'keni mund të agjeroni dhe të falenderoni Allahum, t'ja dini shikirin Allahu Dhul Gjelal që ju ka udhëzu në këtë islam dhe nuk ka bo vështirësi në islam. Në këtë din nuk ka vështërsi. Elhamdulillah. Kur ti hekim ata që ti hekim anëve ata që i përmendëm, atëherë kush mbetet ta xheroj? Normal mbetet ta xheroj njëri i shëndosh, njëri që është me lindje, femra që si ka ato arsye të tjera e kështu me radhë, edhe atëherë mbetet njerëzit e shëndosh ku agjerimi e shton shëndetin. Agjerimi, o vëllezër të dashur, Allahu e din nga sa smundje ne jemi të privuar, që kemi të shpëtuar nga sa smundje, preventiv është agjerimi, për ne nuk e dim. Subhanallah. Agjerimi është preventiv nga shumë smundje të rënda. Madje që një mjek ka thonë, agjerimi është operim pa brisk. Subhanallah. Operon. E shëron. E bën njërin të shëndosh. Se 11 muaj njëri han pa orar, pa vjen një muaj dhe orar. Pe imsakut gjithë ditën pastrohet lukthi, pastrohen zorët, pastrohet gjaku, e të gjithat mirat i ke, por ne nuk agjerojmë për këtë. Ne nuk themi do të agjeroj se vallahi tha hoxha kështu, ato janë po të vërteta. Edhe dëshminët e mjekëve janë të vërteta, edhe provat që kanë bën mjekët, edhe sot shumë mjek
i mjekojnë pacientët e tyre, të sëmurët e tyre me dietë. Ai keni më ka bëu dietë atash, u ka bëu dietë, mos e haket, mos e bën ket, mos e bën. Subhanallahu. Pa ka dietë më të mirë se kjo ne që Zoti na e ka caktuar prej imsakut deri në mbrëmje kur gjë. Subhanallahu. Edhe ndihemi më mirë, ndihemi më të shëndosh, më të lehtë. Prandaj pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thonë, sikur ta dije muslimani se sa vlerë, sa dobi ka dhe sa shpërblim ka nga agjërimi, do të kishte dash të jese gjithë viti Ramazan, do të kishte dash. Edhe ne normal pak si praktik, këtu ka fundi Ramazani, thomi, habet kish vazhdu edhe pak. Po nuk është vetëm ki agjërim. Kemi agjërim pastaj edhe mbas Ramazani, elhamdulillah, për të cilat inshallah në një ligjërat tjetër do t'i tregojmë llojet e agjërimit, edhe pak do të përmendim prishjet, mos prishjet e agjërimit, se ki muaj pra i takon agjërimit, i takon Kur'anit, andaj duhet pak më tepër t'i kushtojmë kujdes pra këtij ibadeti madhështor, edhe sidomos Kurani i Kerimit, se në këtë muaj ka zbrit Kurani dhe ki muaj quhet muaj i Kuranit, muaj i Taubes, muaj i Istikfarit. Vëllezër të dashur, ta shfrytëzojmë rastin, ta shfrytëzojmë momentin. Kështu, me lexim të Kuranit, me namaz, me istikfar, me taube, me lutje, me halallëk, që kemi sa më të bollshëm këtë drejtim me ibadete, që ta zbukurojmë veten me mirësitë e këtij muaj të bekuar. Pra elhamdulillah, wa li tukabbirullah ala ma hadaku. Ta madhnoni Allahun dhul xhelal. Thoni Allahu ekber, çfarë mirësie na ka dhënë. Subhanallah. Këtë mirësi nuk e ka asnjë umet, o vëllezër të dashur. Asnjë umet, asnjë popull nuk e ka këtë. Sidomos te na. Si është traditë, elhamdulillah, ne kanë lënë të parët tonë, ulemaja, gjematje, gjyshat, e stërgjyshat, ne kanë lënë këtë traditë, shumë të bukur, ha? Subhanallah, këtë traditat mira në Ramazan, për para në përfshatra, ka qenë traditë, kara lodra, gëzimi madhë i fmive, janë dhe skandilat, fmit, kretë qef, janë dhe skandilat. Këtu në Shkup, një kohë të gjatë, kur s'ka pas orë, a dini me shka kanë bojë iftar njerëzit? Pak ma herët, me që këtë sahatin e Sultan Muratit. A është sahat kula? Kula e sahatit. Ka pas një orë, dveçant, që kur ka ra ora niftar, me atë kanë bo si fyrë, gjithë Shkupi. Por Shkupi nuk ka qenë ka që hapur, sa kam rritë ashtë atje, por Shkupi ka qenë pak ma i mledhur, po ka pas gjamia dhe kësajon e kënde, që monë e kanë stakfirullah, si pas atyre e kanë pastru këtë onë, ne kemi të bo gjamia, ndë elhamdulillah jënë bo shumë gjamia, prej 2001-shën dheri tash mbi 20 gjamia i kanë dërtu ki gjemat. Dhe nuk ka popull musliman që e mban dinin, fejen, islamin, sikur populli jonë. Por kjo nuk është, nuk i bajnë kje vetës. Jeni ju, të cilët, ndërtoni gjamia, paguni hoxhallarët, ndërtuat medrese, fakultet, edhe ato e mban një medrese, në fakultet, të gjithë këtë e bën me kafshatën e bukës, ju o vëllezër të dashur. Pra, në vendet tjera, islamande, ka ministri të vakfit, edhe ministria meret me këtë punë. Kurse të ne antarësia, sadakatul fitër, ajo, kjo krejt me këto, po elhamdulillah kemi ruajt këtë din. Inshallah shpërblimi do tjetë shumë i mafë. Jënë botë sa gjamia, mirë po defekti është, se ato gjamia ka shku vetëm kënde, ka ona, të mos them, Shkupin e kanë bo si kur mostari. Ura e mostarit, andena tonë e kanë bo, ato kroatët e kanë bo Zagreb, këndëm këton kanë mbet ka bëshnjakët, si kur Shkupi jonë, ne i thëmë Shkupi jonë kësaj, se prej ande në kanë largu, në kanë hek, i kanë hek edhe gjamiën. Një gjamië patëm shansën, e patëm rastin, si të them, e patëm shansë të mirë, ta rikthejmë gjamiën, burmali gjamiën, edhe ati dështunë. Dështunë ne dështunë. Dështunë partitë politike, bashkë me bashkëtinë islame, dështunë dhe e humbëm. Ajo gjami e patë rastin, e patë shancën të ngrihet në ato nure. Mirë pa ato kanë thonë, jo, kënde e ures, sa është e juja, sa është, e keni anë e matonë. Që tash, si cëli gjemat, gjamin e ka ofre, elhamdulillah, pra ndë këtë gjamin të mdoja pak janë shprazë, normal. E dikush të e mba një menë Sultan Murati njërë të dera,
Thash unë nuk them të bëhet, po sikur të mbyllen ato 20 xhamia, të shofsha di nxoni ja Pasha dhe Sultan Murati, nuk i nxen. Ha, është rrit xhamati. Është rrit xhamati, po 20 xhamia janë bon. Edhe përsëri ka xhamat, edhe në Sultan Murat edhe një Pasha. Bilun habitem, çuditem, thëm subhanallah. Ki xhamat e don dinin Allahu dhul xhelal, edhe sahab që ndron për xhami ka sevap, ka shpërblim. Çka duhet të them? Du të them se, elhamdulillah, këtë din të cilin Allahu na e ka dhuru, na jemi duke e mbajtur me kafshatën e bukës. Nuk është e njënjtë, si kur ata që kanë ministri, si edhe ne që e mbajmë vetë. Elhamdulillah, kjo është dhe të ketë shpërblim të madhë të Allahu dhul gjelal, si që kështu na e kanë lonë të parët tonë, kështu duhet valonë edhe ne, pasarësive tonë, që këtu ta gjemë shpëtimin. Fefirru il Allah, shpëtimi është vetëm në dinin e Allah, shpëtimi është vetëm në razillëkun e Allah. Pra ndaj vlezër të dashur, elhamdulillah, që Allahu në ka udhëzu në këtë din, në ka bo farze, po jo ngarkes, në ka bo obligime, po jo vështirësi. Pra tja dini falenderimin Allahut, li tu kebiru Allah ala mahedakum, vele allekum të shkurun, dhe ju tja dini shikirin, elhamdulillah, që sot rahat e mirë e ka mundësu Allahu dhul gjelal, që të qomin sifi rahat, të bëjmë iftar rahat, të shkëmë në për xhamia rahat, e pom pak si ishte ajo, me dyrë të mbyllura të xhamis. Zotin arrujt, inshallah, kur nuk përsëritet, edhe inshallah nuk në përsëritet në një formë tjetër, se mason, masoneria, nuk pushon. Të gjitha këto që bëhen, të gjitha bëhen disi musliman të ngecin mbrapa. Muslimanve të vaprishin rendin, po në e prishën rendin, subhanallah, dhe disi do gjemat u bon imun të na erdhen derin gjami, jo më së falin, largoni. E, subhanallah, kush tha mëre? Kush tha? Me u largu në saf, kush na u përzi? Po në elhamdullan këtë gjami nuk e praktikum ata, dhe mshelin gjami një, vëlla se në mshelin, se aj prifti natën e vilikdenit, natën e pashve, me një lug ju ka dhanë ven, me një lug, e s'kish pas virus, ta jo luga, virusi kishkon në krahat e gjematit, largohni. Po, subhanallah, prandej, me duhet të mbajmë këtë din, me të vërtet, si ka thonë pejgamberi sallallahu sallam, addu aleha bin me wajjith, shtërëngon një fejen, jo shtërëngon një fejen, po shtërëngon një për fejen, mbaj një fejen, mosem, lini të këputet lidhja e fejes, mos lejoni të ndërhin edhe në saf, se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e dim të gjithë, po si ndodhi, un habita me disa njerëz, si ndodhi ajo, hoxhat kthehet ka xhamati, thotë largohni xhamat, që 1500 vjet kemi thonë afrohni, tash largohni. Subhanallah, pra duhet të ruajmë këtë din, elhamdulillah që Zoti na ka dhuru, edhe do të vazhdojmë të ruajmë me si sytë e ballit, edhe shpëtimi jonë është vetëm në praktikën e këti dini, duke fillu prej imanit, prej namazit, prej agjerimit, e kështu me radhë. Dhe kjo jep me kuptua vlezër se ne duhet të falendurim Allahum dhul gjelal për këto mirësi që na ka dhanë. E kulu ka li hadha, o stakfirullahi li velekum vahiru da'wana, en ilhamdulillahi rabbil alemin, el fatiha.